Kështu që këta njerëz që janë qytetarët më të devotshëm, po themi, demokratikisht, duan një zgjidhje. Ne këtu ka një spektër partisë vogla, ne jemi djathtë qartë, një pjesë tjetër ka ndë nuanca më të qendrës apo të majta, por që nëse janë nuanca të ndeshme dhe korrekte në interesin publik, unë s'kam asnjë problem të bashkunoj nëse me një parti. Mirë, ma kupton. Nisman Thuria, Adriatic Klapa, Zotin Shehaj, pak a shumë i dimi, njohim, por duam të di më shumë për këtë parti të re që po lind, zoti Kulluri. Çfarë filozofie do të ketë? Do të ketë një kryetar, pasi ka patur gjatë verës shumë aludime, shumë pikpyetje, do të jetë filozofia, do të drejtohet pra nga do të jetë le të themi me drejtim kolegial. Pra, një parti e mirëfillt. Po jo, nuk është ishte. Bruna, partia nuk ka parti të mirëfillt apo parti falsë. Partia është ose është? Jo, mos e mbledhen firma, siç është kondicioni. Parti klasike me këto që jemi mësuar të kemi në Shqipëri apo Po, shiko, nuk ka të bëjë nëse nuk ka të bëjë nëse ke kryetar apo jo. Që partia të funksionoj demokratikisht, mund të funksionoj dhe me një kryetar, puna si funksionon partia. Nuk është puna ka një kryetar apo ka një bord drejtues. Nuk e ndan kjo çështjen e funksionimit demokratik të partisë. Kështu që si do jetë, na e thoni ju, si konkretisht është menduar, nëse keni arritur në këtë përfundim. Po, ndesh. Okej. Na shpjegosh. Çështja e formulës drejtimit dhe çështja që po diskutohet ende brenda grupit po themi që është iniciator i krijimit të partisë ose i vazhdimit të partisë në atë zyrtare. Në fakt, po themi qartë, sepse këtu është vazhdimësia e një projekti politik, e ndarjes që është bërë me zotin Berisha në të shtator si filozofi, si koncept, si mënyrë të vepruari. Nuk bëhet fjalë për ndarje thjesht me një person, tu nuk ka askush asgjë personale me askë. Kjo është politik, tu është interesi publik në lojë. Nuk është përqyshmëria ime për Berisha, Bashën apo Ramën. Ktu është puna se si veprojnë këta aktorë politikë. Këta aktorë politikë, për mendimin tonë, nuk po i shërbejnë interesit publik, i shërbejnë vetvetes. Kjo është ndarja e qartë. Kështu që në këtë kuptim, ka një kryetar apo ka tre bashkëkryetar apo pesë, apo do ketë një federatë, do unë, për mendimin tim. Duhet shkuar drejt një federatë e partish opozitare të distancuar nga çifti Rama Berisha ose PS-PD, për shumë arsye që ne gjithë dimë, për shkak të një mungese të theksuar lirie sot në vend, ekonomike, politike, institucionale, të drejtës së pronës e shumë lirive tjera. Kështu që ky grup i njerëzish, nëse nuk bëhen bashkë, nuk mund të arrijnë dot një rezultat maksimal në zgjedhjet e ardhshme. Sepse mekanizmat që ka Rama dhe Berisha, edhe elektorale, edhe në njerëz, edhe mekanizmat tjerë formal dhe informal, janë të fortë. Kështu që nga të shprehen e famshme bashkimi bë fuqin, patjetër që është domosdoshmëri. Kështu e shikoj unë, por kjo nuk do na pengoj që ne ndërkohë të kemi filluar punën, jemi drejt përfundimit të procesit të ndërtimit të firmave, siç e kërkon ligji i partitë politike, 3000 firmtar. Kështu që me gjasë kur do bëhet publik, kur do të bëhet publike kjo parti? Për mua ka rëndësitet, nuk ka rëndësi datat. Mund të jetë 5 ato, mund të jetë 25, mund të jetë 80, nuk ka rëndësi, apo 1 ato. Nuk është e rëndësishme çfarë date do shkojmë gjykat. E rëndësishme është që po shkojmë drejt përfundimit me një statut akoma më të përmirësuar se ai i miratuar në shtatorin e kaluar, nëse mbani mend. Ku të ketë ndarë qartë pushtetet brenda partisë, teza për cilat unë ditë harxhi po themi që luftuar partia që vjen 2018. Në fakt pak më shumë të principe që janë marrë dhe shtator dhe do të vazhdojnë të përmirësohet ku të këtë rritet nivelli logaritëdhënies dhe me gjitha të rritet funksionimi demokratik i partisë. Pra, jo një parti kryetari apo një grupi njerëzish, po një parti e cilat përfaqësoj sensibilitetin atyre që janë përkrasit dhe kontributit kryesor të partisë. Sepse nuk mund të dalim në publik me një parti anarkike, po me ide të reja, nuk shkon kjo gjë. Pra, duhet një parti ku të ketë sa më shumë kolegialitet, ku të ketë sa më shumë vendimarrje të hapur, ketë sa më shumë debat dhe me gjitha të ketë sa më shumë përfaqësim. Prandaj e nisim të betejë me kodin zgjedhor. Sepse listat e hapura sot janë emergjencë politike kombëtare. Nuk mundet më të vazhdojmë që opozita të mbyllë listat për qytetarët e saj, të mbyllë listat për veten e saj, por të jetë një parti demokratike, ishtë parti demokratike, për mua nuk është parti demokratike, nuk përshonë asim dhe të saj parti e që është emiluar vitë 90, që të emroj kryetari partiz disa drejtorë në parlament. Kjo epok duhet marri fund. Mirë, zoti Kulluri... Dhe kjo është beteja kryesore me cilën njësë kjo parti dhe njësë besaj kjo bashkëpunim me gjërë. Ju e jini shumë e politikën shqiptare. Jeni pjesë e saj, pjesë e së djathës prej vitesh. Historia politike në Shqipëri ka treguar që, le të themi, është e çimentuar. Partia Socialiste, Partia Demokratike. Së rezulton shumë.
Po këtë unë e kam fjalën atë se çfarë ka prodhuar Parlamenti Shqiptar. Shumica. Po ka prodhuar Aleancë Demokratike, Partinë Demokratike. Po sa kam jetuar, domethënë sa gjatë sa, jo, dakor, parti, lëvizje janë krijuar ndër vite, por sa kanë rezistuar ato? Sa kanë mbijetuar ato, zoti Kulluri, kjo është çështja dhe kjo është pyetja që un kam. Si mendoni ju të mbijetoni në këtë spektër të gjerë politik me këto dy parti që tashmë janë skalitur mirë aty, Partia Socialiste, Partia Demokratike? Më falë, ti mendonë se unë kam një problem për të mbjetuar vetë, unë për të mbjetuar vetë kam shumë këllaj. Shkoj për balkon, si partit, të balkonë, si partit të mbjetoni, si partit. Jo, më gjënë, edhe jënë, të pëthëm. Po partit janë njerëzit që bëjnë, partit të kanë koncept abstrakt. Partit i bëjnë njerëzit. Sot Partia Demokratike nuk është një ide, është një ide e gabuar, profesorë e njësë e gabuar me veprimet gabuara. Partia Socialiste sot, nuk është partia 2004-s, apo një parti ku kështë debat, ku kështë skizma, me Fatos Nano, me Liran, me Lir Meta, me shumë personaj të tjerë. Sot ishë parti kryetari, ka ndryshuar komplet rrethanat, e para, e dyta, duhet keni parë së gjithë. Partit që dolen nga opozita, sa e kohë, u riintegruan brenda Partisë Demokratike, ku zoti Berisha bëri hapin e madh 2001 të reflektimit madh për gabimet që kishte bërë në vitet 92-97, apo jo. Se nuk u kthyen kot imami Pashko, Apollo, tjetër. Pse u ribashkua PD-ja? Sepse u bë një pakt i madh që ato që ndodhen nuk do të ndodhin më. Fatkesisht ndodhen prapë, ndodhen dhe shumë keq. Por nuk e bëri më me dorën e tij, e bëri me dorën e Lulzim Bashës vitet 2017-2021, apo jo. Pra Sali Berisha këtë herë hodhi gurin, në fshehu dorën. Tani kanë zgjedhur dhe dorën dhe gurin. Dhe është ai vet që thot që sot Partia Demokratike jam unë. O me mua, o nuk keni vënë këtu. Pra nuk është një parti politike. Në këtë kuptim, nëse ju mendoni se 700.000 shqiptarët opozitarë, se aqa, janë barabartë të popullit majoritar. Po pikërisht. Bien dakord. Bien dakord që ti janë skllevë Sali Berishës, mua më rezulton te kutia votimi që nuk është kështu. Po të shikoni të gjithë rezultatet elektorale të Partisë Demokratike nga viti 2013, i mungojnë 150.000 deri 300.000 vota. Apo jo. Këto vota nuk kanë ndërmend të shkojnë as te Edi Rama, as Sali Berisha, se e kanë pasur të mundësi. Kjo është një juaj, pikërisht këto vota. Po patjetër, demokracia është përfaqësim. Jo vota. Vullnet politik, se vota është materializimi i vullnetit. Vota është procedura. Ne të plasim për politik, për interesat e shumë qytetarëve që nuk përfaqësohen nga Edi Rama dhe Sali Berisha, sidomos tashmë që janë bërë bashkë. Fakt me sa duket kanë qenë prej kohësh bashkë, po tani i ka dalë boja kësaj pune. Edhe me kodin zgjedhor, edhe me amnistin që bën për 120 persona në akuzë apo në hetim për korrupsion. Tani këta janë bashkë. Këta ndajnë para bashkë. Këta kanë të njëjtin rreth biznesi. Bashkëpunojnë me të njëjtat grupe kriminale në varësi se kush është në pushtet. Kësaj historie i ka ardhur fundi dhe kjo opozit nuk ka shumë opozit. Kjo është një shtojc e qeverisë. Atëherë, ju mendoni se shoqëria nuk ka nevojë për një opozit? Unë mendoj se po. Në këtë sistem e